dëgjohet për shqyrtim gjatë mbledhjes së 21 marsit 2023 në këshillin bashkiak të qytetit të Usterit të Massachusetts, kërkesa e shqiptaro-amerikanëve për nderimin me emrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu të një segmenti të rëndësishëm rruge Salisbury Street. Është me të vërtet një ngjarje historike e sjellë deri këtu, pasi lidhet me disa vite jubilar për kujtimor së bashku dhe festiv për shqiptarët e Usterit që kanë treguar në vazhdimësi përpjekjet e mërgjimtarëve të vendosur këtu gati 150 vite më parë. Prania e bashkëdhetarëve shqiptar dhe të Kosovës me flamuj dhe kostume popullore ishte e gëzueshme dhe solemne, pasi ata bashkohen rreth herojt të tyre kombëtar, figurës shumë të dashur për ta, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Këshilli bashkiak që drejton takime të hapura me banorët e qytetit për mbarvajtjen, shqetësimet dhe zgjidhjen e tyre, dëgjoi disa fjalime nga qytetarët mbi problemet e arsimit, shëndetësisë, pronës, punësimit, strehimit, rendit, këndit të lojrave, mbështetjes së organizatave etnokulturore e tjerë. Nga ky takim i hapur që ofron dhe bashkëbisedimin në distancë me banorët, shkëputëm kërkesën e Bashkësisë Shqiptaro-Amerikane të përcjellë nga Bitë e Shënmarisë prej Frankis Drulli dhe Greg Stefan, si dhe në emër të disa organizatave detare dhe të përkraura nga këshilltarët Dona Kolorio dhe Telagjie dhe sekretarit bashkiak Niko Vangjeli, përkatësisht të tre me origjinë shqiptare dhe të lindur në Shqipëri, këshilltar të zgjedhur në qytetin e Usterit. Pas dëgjimit të kërkesës, këshilli shprehu interesimin gjërësisht dhe mbështetje tek antarët, shikoi kuadrin ligjor dhe këshillimin mbi çështjen, mundësisht për ta ndjekur më tej procesin me një aprovim të përshpejtuar në mënyrë që ceremonia festive e nderimit me emrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu të një segmenti të rrugës Salisbury të mbahet në prag të festivalit shqiptar të Usterit që do të zhvillohet gjatë fundjavës së parë të muajit qershor 2023.